Vetëm si tituj ose si terma mm -hmm. dhe dua vetëm një mendim, mendimin e parë ose këshillën e parë. Mm -hmm. Alkooli. Uh, në qoftë, më fal, në qoftë se nuk është varësi, thuaj, jo, kjo nuk futet te varësitë, unë do të them disa. Alkooli. Sigurisht që është tek varësitë, edhe është tek varësitë uh, uh, ndaj substancave, pra kështu kategorizohet. Uh, është ka një risk goxha të lartë në fakt varësia nga alkooli, sepse alkooli është pjesë e tavolinave tona të gëzimit dhe shpesh herë ne konsumojmë alkoolin, megjithatë dhe kjo e bën të vështirë edhe për personat që kanë patur një histori varësie me alkoolin. Megjithatë, siç e thamë, kur ndërhyrja është e duhur, relapsi është relativisht thuajse zero që të ndodhë. Masturbimi dhe pornografia. Patjetër, ekspozimi i hershëm ndaj pornografisë dhe patjetër pastaj si pasojë e masturbimit është i dëmshëm, sidomos në mosha të hershme, ku truri i fëmijës apo i një adoleshenti është ende në zhvillim dhe është e ka të vështirë të procesojë atë apo të kuptojë ashtu si duhet atë çfarë shikon. Dhe pasojat këtu mund të jenë në dy drejtime, si dhe në rastin e alkoolit në fakt, psikologjike dhe fiziologjike. Nga, si profesioniste, a është i lejueshëm masturbimi? Sepse ka një debat këtu, nga ana fetare nuk lejohet, pastaj ka shkencëtarë që thonë po dhe jo, po t'i dëgjosh nëpër rrjete sociale. Unë dua t'i besoj profesionistëve. Është i lejueshëm? Si profesioniste, e parë ne nuk mund të themi është i lejueshëm apo i ndalueshëm. Si profesioniste do të thoja që patjetër nuk ka asgjë të dëmshme, por çdo gjë që teprohet sjell pasojat e veta dhe varësia ka të bëjë pikërisht me moskontrollimin e impulseve që na çon në tepri të kryerjes së veprimit dhe nuk ka rëndësi këtu nëse flasim për masturbimin, përdorimin e alkoolit apo të substancave të tjera apo bixhozit që hyn zakonisht te varësitë sjellore dhe gjithë varësitë e tjera. Dhuna. A është dhuna varësi? Në fakt, ndaj dhunës mund të krijohet varësi. Për shembull, ajo shprehja e famshme sindroma e Stokholmit, mund të themi që është diçka e tillë, nëse është e vetmja formë që unë njoh, sigurisht që kam një varësi emocionale këtu ndaj individit që ushtron dhunën, por dhuna nuk në vetvete nuk mund të konsiderohet si si varësi. Pijet energjike dhe lëndët narkotike. Po, këto hyjnë tek varësitë dhe është pak a shumë e njëjta gjë që thamë edhe për alkoolin. Scrolling, video games, po, rrjetet sociale. Dhe këtu varësia në fakt është risku për të krijuar varësi është goxha i lartë sepse uh, aty ka goxha stimuj që prodhojnë ato substanca të cilat në të cilat individi kërkon pastaj t'i ketë gjatë gjithë kohës për t'u ndjerë uh, uh, sa më mirë. Fëmijët janë shumë të predispozuar për të krijuar varësi ndaj uh, videolojrave, aty stimujt janë uh, goxha të lartë, por edhe adoleshentët patjetër. Vetëdëmtimi dhe vetëvrasja. Vetëdëmtimi është një sjellje kompulsive, ka shumë uh, aspekte për ta parë këtë, ka çrregullime që specifike që përfshijnë uh, vetëdëmtimin, për shembull uh, çrregullimi i personalitetit borderline apo uh, duhet kuptuar nëse vetëdëmtimi shkaktohet ndoshta edhe nga përdorimi i substancave. Uh, është disi e gjerë kjo, nuk mundet ta përcaktojmë, pra duhet kuptojmë gjithmonë si nis vetëdëmtimi dhe për çfarë i shërben individit. Por nuk do ta kategorizoja si një uh, çrreg, uh, si një varësi më vete.